Shi motrë në pjellë. Marrë në ujë pa gaz më vonë, ku i dihet. E të rinë që aty me kafe që të se te trotuari janë, nuk janë lokal. Le të rinë aty se kujt po i ha kari, më rrot kari, mu që po më thonjë që na. Rrinë që aty te trotuari, kara. Qjara në pjellë. Hajde në pej, hajde në Allias ti, hajde në Allias ti. Am, am kërkon, hajde, hajde, hajde në Allias. Hajde. Hajde se të sistemoj unë kënerë. Sha me bëj anë me në cep që s'njojmë njerëz, po këteje, hajde, hajde, afro njerë. Afro njerë mat, mat forcat. Afro. Edhe kujt i rre menja në njonit ja qi grun pidhe, motrën pidhe, e ropte e fise. Kujt a rre menja në njonit vit në provoj. Po s'ja qiva motrën, në pjellë. Qa me tani që kam leke gjona e, qa të bëj kur isha morracak? E s'kisha morra në kokë. Po tani që kam morra, ja u tregoj unë mirë që qa ju bëj. Qa të bëj kur s'kisha brek në byth, qa t'ju bëj, atë ju rruja karin. Po tani që kam dy leke, Qatë karin mu, më boni mu, sikur qa kam bo unë, i qitë rëp në pjellë, për i gjë që bona unë i herë i pim, piva unë i herë, bona i herë i gabim, që pa e ditë rëp, vetëm qa gabim, ose thash ike qa që i rëp të atit kaj, se s'thash një gjë. Rëp të shpis kështu, thash, qa që i rëp. Po nuk ishte momenti përshtatshëm që unë e thash atë gjë, se unë ja kam thënë për herë, se s'më pëlqen, e kam thënë për herë qa që i rëp, se s'më pëlqen, vëlla. Edhe kaq, me që ma shkujtën emrin e thash, ja, ja u shpjegova i qinë herë, Edhe kaq e burr, nuk është se kam thënë një gjë. Ore ti që thua hajde në Kosovë, ore në Kosovë vi unë se nuk përfaqëson as Kosovën as asnjë, se unë ja u shpjegoj njerëzve. Edhe unë i them edhe se nuk jam ai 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 lloj çuni unë që bëj këto veprime edhe këto lloj gjestesh, se nuk jam ai lloj negativi, se këta janë njerëz negativ, janë njerëz ropqim, djalë duhet të jesh me shajti rob kur i ka nolli fatkeqësi, do të jesh shumë njeriu keq. Të jesh i i i lig në shpirt. Unë nuk e kam bë. Pa sha kokën e çunit nuk e kam bë. Kam qenë i pim dhe më kanë shkujt emrin dhe kam thënë qaq i robt. Kaq! Asgjë tjetër më. Edhe më më hani karin më, mos ma komentoni mo se do t'ju shaj nga robt juve që do më komentoni. Se ja u shpjegova. E morët. Vdeksho kozak. Or nuk ma kari, po nuk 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 vdes pa ja shi robt dhe një tre vetave. Kari, unë nuk, nuk ka pidh motra arkivol që më fut mua atje pa shkuar unë atje ku dua unë, o kar. Ku, ku ka pidh motra që më varros më, unë ja qi motra në pidh. Unë do ju dal nga varri, do t'ju qi motra. Ah, a t'i pastrojmë këta. Po pa, pastroj, do t'i kishe pastru më burr. Do, do t'i kishe pastru me korë. Nuk ka lidhje për gango, vlla, ne na rob të urtë çojmë hallet tona, vlla, nuk çaj gango. A kupton, po gabim kena bë, po kam qenë i pimë, burr. A kupton, dhe mu ma kanë sha fëmijën, vlla, ma kanë sha grun shtatzan, muj Ramazan, nuk ka dal njoni, më i qifsha rob që më bëjnë mu këta për audiencë, si patriota. O qia motrën pidh ku më bëni si patriota, po pse s'ka dal njoni më ja qifsha rob në pidh kur ma kanë shajt grun shtatzan muj Ramazan. Pse s'ka dal njoni më ju mos t'ju shaj me rob krejtve tani. Njoni! Njoni! Me dal. A? Apo kozaku ky varri karin. O ju qifsha rob kush thot për mu varri karin se unë ja u qi rracën në pjell. Kush menon për mu që unë jam varri karin, unë ja u qi grat në pjell. Ju qi dhe motrat. Dhe nuk edhe them ju qi motrat në pjell. Motërqima ju shkërdhej rob në pjell. Se edhe me m'vra, ju shkërdhefsha rob në pjell do t'ju qihen rob. Edhe, edhe i vdekëm do t'ju qi motrat unë. Ju shkërdhefsha rob. Unë lej letra ju qifsha rob. Ju qifsha motrat. Nuk ka pjedhë motre. Çdo vit nga i kalama do bëj. Çdo vit, çdo vit. 2024, 2025, 2026, 2027. Do t'ju qi motrën deri në 2032-shin. Deri në 2032-shin. Për vit kalamaj. Për vit, për vit, për vit, për vit. Nuk nalem. Vetëm çuna. Vetëm çuna. Kujt ju bë vonë, thot. Or, mirë, ma, do shifni, ma, pa 20 vjetëve bashkë, bish. Nuk ka problem, tani fitoni. Tani fitoni, po do t'ju shi motrat kur të plakem. Nga pleqëria do t'ju shi motrën gjithëve. Kur të plakem, do t'ju shi motrat, mos harroni, këtë mos e harroni kurr. Kurr mos e harroni. Që kur të plakem do t'ju shi rëp. Tani nuk kam ça ju baj. Tani rrini, shini motrën, pa brek rrini. Ferr, ferr në kom si ju hy. Ferr në kom, garant ju dal. Ferr në kom. Kërkoj falje Xhesit, i thash o bishë, më fal, ça me thënë mo? Po ke ardhë i riti, i thash më fal, kam bo gabim, jo për frikë as për asnjë gjë, po nuk është në nivelin tim dhe në ka të bëj këto gjëna. Ku është ai? O çuna, ma thirrni pak do marr njonin tani burrë shumë të fuqishëm nëpër burgje, është dënu burgim përjetshëm, 990 vjet burg e kanë dënu. O çuna, shifeni pak. Është njoni në burg. Është dënu 990 vjetër. Do e pys pak, do i bëj ca pyetje. Se s'kam bateri. Edhe kështu e çuna. Ju kërkova falje juve ndjekësve të mi të Kosovës që jeni prek, ju kërkoj falje 1 milion herë. Më falni çuna, kam qenë i pim, drun mall, ju e dini ça tipi jam unë se më njihni, por unë pi 2-3 viza varikarin në shaj veten time. A kupton? Ju kërkoj falje, kam bo gabim, nuk e kam dit, thjesht më shkujtën Gjesti, Gjesti, thash qash qi rob Gjesti. Kaq, nuk është se unë shava, u, a kupton një gjë tjetër mbrapa dhe të thoni, u, bu, bu, ket, ashtu do jepsha drejt. Po thash vetëm kaq. Më shkujtën Gjesti, Gjesti, thash qash qi rob Gjesti, edhe me u mbyll. Jo në një gjë, wow, kaq është burr. I qifsha rob, dru ishim. Dru, tjetri ka vra tjetrin dru. Edhe ja kanë lanë pjesë. Edhe kur je, edhe kur vret në njonin, me qenë tap në alkool, në në motrën nga 25, merr 10. E ka, se, se ke qenë i pim. A kupton, nuk e ke vran. Tani, unë po ju them, e bona gabimi, më fal. Gabimi ishte, pa dashje, ju kërkoj 1 milion herë falje, se është gabim, është gabim, po se kam ditë. Më fal në burr tani, mos i qini rob, se nuk shava papën i qifsha motrën pidh. Avash, prit pak, për herë kena sha, më shkujt në koment emrin atij, edhe shava. Kaq, nuk bënë në një gjë, më thënë, më shkujt në emrin e burrit tuaj, edhe shava thash qa që i rob këtit. O nuk shtova në një gjë mrapa, as nuk zgjata në një gjë. Kaq. Tani do më leni rehat, më fal ju thash, kënja ne, isha drun mall, e shava, kaq. Tani mos më rruni më karin, si shumë. Ku është ai Avdyli, vlla?